Të nderuar qytetar, për shkak të situatës së krijuar nga COVID-19, jemi të detyruar që edicionin e tretë ta organizojmë duke ju përmbajtur rregullave të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike dhe Qeverisë së Republikës së Kosovës. Festivali Coverfest, organizuar nga Qendra Kulturore Ana Morova dhe Kori i Qytetit të Vitis, mbështetur nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit e Republikës së Kosovës dhe Drejtoria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit të Vitis, përcjellur përmes Plus Televizionit Viti. E përshëndesim në veçanti kryetarin e Komunës së Vitis, zotrin Sokol Halitin, dhe në përkrojen e dhënë nga Drejtori i Kulturës, zotrin Milot Lala. Drejtuesit e festivalit Prof. Mustafa Lamallari dhe Arianet Edemi. E përshëndesim jurin profesionale Ilberina Isufi dhe Agnesa Gagica dhe drejtori i artistik i festivalit zotrin Mustafa Lamallari. Thank you.
Tani pas Elsa pas 10 vjen Fehime Hajdari me këngën Sober Dili Lovato dhe pas Fehimes vjen Anisa Tahiri me këngën Xhelas. Thank you.
Tani me radhë është Akina Bajrami me këngën All I Want edhe Lorisa Recepi me këngën Paris. I found a guy to tell me.
Tani me radhë është Angelina Ramadani me këngën Adagio, e cila mori pjesë në shumë festivale në Evropë ku mori vendet e para. Thank you.
They can say, they can say.
special things I can buy. Each one that make you smile on a rainy day. They can say it all sounds crazy. They can say I lost the dhe më sapirja jo është djeza në një me kamër në një dashurje. Po fillojmë me i shpërndarë çmimet.
Gerta Beluli, deputatja më e mirë. Esra Fazliu, çmimi i televizionit. Anisa Tahire, çmimi i kritikës. Artina Bajrami, çmimi i publikut. Loresa Rexhepi, interpretimi më i mirë. Blerta Curre, vokali më i mirë. Si dhe tash kemi mbritë 3 çmimet kryesore. Çmimin e tretë e fiton Fejime Hajdari. Tash nga kanë mbetë dy konkurrenta, të dyja të besoj që kanë qenë te për të mira, po gjithmonë njëna fiton kryesorin, njëna një qmim, edhe pse të gjitha qmimet janë të mira. Elisa Zidiu kanë di dytë. Urim Elisa. Dhe Anduina Ramadoni vendi parë. Thank you.
Faleminderit për pjesëmarrjen, shihemi në edicionin tjetër.